Welcome to the weekly press briefing of the Mirë se Kosovo vini në Specialist informimin Chambers, javor të where we Dhomave të aim to Specializuara provide të Kosovës, journalists with ku an update synojmë on të the ofrojmë latest gazetarëve developments at the informacion courts and the përditësuar opportunity mbi to ask zhvillimet e questions. fundit në gjykatë dhe mundësinë për të bërë pyetje. In the trial of Hashim Thaçi, Në Kadri gjykimin e Veseli, Hashim Rexhep Thaçit, Selimi and Jakup Kadri Veselit, Krasniqi, Rexhep Selimit dhe Jakup last Thursday, the Krasniqit, 27th të of enjten e March, the shkuar, më 27 125th mars, witness called by the dëshmitari prosecution 125 i thirrur testified nga by video prokuroria link and dha under dëshmi protective përmes measures. videolidhjes dhe me masa mbrojtëse. In approving the request for Në video marrjen e link vendimit për testimony, the miratimin e judges kërkesës recalled për dëshmi that përmes where the health videolidhjes, and or gjykatësit security morën of a witness parasysh se prevents the në witness rastet from kur attending për arsye court, shëndetje dhe ose that sigurie constitutes dëshmitari a nuk mund të sufficient vinë në reason sallën e to gjyqit, grant video kjo conference përbën arsye të testimony. mjaftueshme për miratimin e dëshmisë The përmes judges also videolidhjes. noted that the witness would be Gjykatësit questioned gjithashtu under the vunë në same dukje se conditions as dëshmitari do those in the të courtroom, pyetej në të njëjtat and that the kushte si në ato në judges, sallën the e gjyqit accused, dhe and se the gjykatësit parties akuzuarit dhe would be able palët to do të see ishin në and hear the gjendje ta witness shihnin dhe testifying të in real dëgjonin time dëshmitarin kur and të jepte have the dëshmi në kohë opportunity to reale question the dhe do witness. të kishin mundësi të bënin pyetje. This witness Ky concluded their dëshmitar e testimony last përfundoi Thursday. dëshminë të enjten e shkuar. In the same case, on Në të Tuesday, the njëjtën 1st çështje of April, gjyqësore, the trial të hearing martën 1 convened prill, u briefly, mbajt një seancë after e which it shkurtër was announced gjyqësore that the ku u witness who was njoftua se supposed to dëshmitari që provide pritet të jepte testimony was dëshmi nuk unable mund to të appear. paraqitej. The Më prosecution pas, then indicated prokuroria that it would seek to informoi se have do the të witness's kërkonte që testimony dëshmia e entered into dëshmitarit të evidence pranojë in si written provë me form. shkrim. The prosecution is Prokuroria not nuk expected to call pritet të any more thërrasë courtroom dëshmitarë të witnesses tjerë in në this sallën e case gjyqit and për has këtë çështje indicated in the gjyqësore dhe në past të that they plan shkuarën to ka conclude their njoftuar case se by the planifikon ta 15th mbyllë of April. paraqitjen e provave të veta deri më 15 A status prill. conference has been scheduled for the Një 23rd konferencë of mbi April ecurinë e to çështjes discuss është next steps caktuar in the për datën case. 23 prill për të diskutuar hapat e ardhshëm në këtë çështje. According to the rules, after Sipas the prosecution rregullores, has closed pasi their case, prokuroria the mbyll defense paraqitjen may e provave submit të veta, motions seeking the mbrojtja dismissal mund të of dorëzojë any or all mocion of the për charges. rrëzimin e ndonjë akuze ose të gjitha akuzave. Pending any such motions Në varësi të and këtyre the trial mocioneve panel's dhe vendimeve të decisions on trupit them, gjykues në lidhje me to, the Victims pas Council would then kësaj, have the mbrojtësi i opportunity to viktimave do të present ketë his mundësi të case. paraqisë provat e veta. There are over 150 Ka mbi victims 150 participating in the viktima proceedings, pjesëmarrëse në këtë including proces victims gjyqësor, of different përfshirë viktima të nationalities. kombësive të ndryshme. After this, Pas each of the kësaj, defense secili teams nga will ekipet have e the opportunity, mbrojtjes do if të they ketë choose, mundësinë që, to present nëse their cases dëshiron, and të call paraqisë witnesses to prova support dhe them. të thërrasë dëshmitarë në mbështetje të tyre. So far in the Thaçi et al. Trial, Deri më tani, në 125 gjykimin witnesses Thaçi have dhe të tjerët testified kanë either in dhënë the dëshmi courtroom or 125 through video dëshmitarë link. ose në sallën e gjyqit ose përmes An additional videolidhjes. 117 Gjithashtu, deri witnesses tani have në had këtë their gjykim, evidence admitted 117 in written dëshmitarëve u form janë only. pranuar dëshmitë vetëm me shkrim. 76 of these written 76 prej këtyre testimonies were dëshmive me admitted under shkrim u Rule pranuan sipas rregullës 153, 153. meaning the evidence Çfarë was do not të thotë se directly related dëshmia to the nuk alleged lidhej drejt conduct për së of the drejt me accused in the sjelljen e case. pretenduar të të akuzuarve në këtë çështje. 41 of these written testimonies 41 were prej admitted këtyre under Rule dëshmive me shkrim u 155 pranuan when the sipas witness is rregullës unavailable, 155, ku for dëshmitari nuk example, është i if the witness disponueshëm, has për died, shembull kur ka or if the vdekur person's failure ose to give nuk evidence was përmbush materially influenced by improper detyrimin e interference, me dhënies së including dëshmisë nga threats, personi intimidation, dhe injury, mosdhënia e bribery, or dëshmisë nga personi coercion. është ndikuar thellësisht nga In the ndërhyrjet same palejushme, case, ndër on the cilat 1st of kërcënime, April, the frikësim, trial panel lëndim, decided on a ofrim parash prosecution ose motion shtrëngim. for admission Në of të njëjtën Patrick çështje, Zone më 1 documents, prill, trupi gjykues admitting vendosi lidhur several me items mocionin e into prokurorisë për pranimin e evidence while dokumenteve të denying the zonës së admission of other Pashtrikut, items disa prej të requested cilave by the i pranoi se prosecution. prova, ndërkohë që refuzoi pranimin e On the materialeve same të day, the tjera të panel admitted into kërkuara prej evidence a media prokurorisë. interview Të with njëjtën cover ditë, pages from trupi three gjykues books, pranoi si which were prova related to një the intervistë me authenticity of a median volume dhe that was ballinat e earlier tre tendered into librave evidence. që kishin të bënin me autenticitetin e një vëllimi On the që ishte 27th paraqitur of më March parë and the për të 1st of pranuar si April, the provë. prosecution submitted lesser Më redacted 27 mars versions dhe 1 of prill, trial prokuroria transcripts related dorëzoi to three witness versionet me më testimonies pak in the redaktime trial të from tre February transkripteve të gjykimit lidhur me 2025. dëshmitë e tre dëshmitarëve në seancat These e submissions shkurtit të vitit related to the trial panel's 2025. order of 7th of Këto November parashtrime lidhen me urdhrin e 2023 trupit gjykues të on the 7 nëntorit publicity of 2023 proceedings, mbi parimin e procesit which publik requires the parties që to u kërkon review palëve private të session rishikojnë testimony dëshmitë e and dhëna në propose seanca lesser private redacted dhe të propozojnë transcripts transkripte me within më pak deadlines set by redaktime the brenda court. afateve të caktuara nga gjykata. This is to ensure that as Kjo much bëhet për të information as siguruar possible që is sa më made shumë public informacion të while bëhet also publik, protecting por witnesses njëkohësisht and të victims. mbrohen dëshmitarët dhe viktimat. In the Pjetër Shala case, the Court of Në Appeals çështjen panel gjyqësore has Pjetër scheduled an Shala, appeals hearing paneli i on the gjykatës së 15th and the apelit 16th caktoi of May. seancën e apelit për 15 dhe 16 According to maj. the scheduling order, Sipas the hearing is urdhrit to për include caktimin e oral datës, në submissions seancë from do the të përfshihen defense, the parashtrime gojore prosecution, nga mbrojtja, and victims' counsel. prokuroria dhe mbrojtësi viktimave. Në të njëjtën çështje, më 28 mars, paneli i apelit rrëzoi një mocion të mbrojtjes me të cilin kërkonte leje për të thirrur një dëshmitar dhe për të pranuar si prova transkripte, shënimet e intervista lidhur me dëshminë e dëshmitarit në çështje gjyqësore të tjera. Në vendimin për rrëzimin e kërkesës, paneli i apelit shpjegoi me hollësi pse gjykatësit vendosën se dëshmia e dëshmitarit nuk do të kishte ndikuar në verdiktin e dhënë. Gjithashtu, gjykatësit vërejtën se mbrojtja nuk i paraqiti panelit të apelit asnjë deklaratë lidhur me përmbajtjen e dëshmisë së pritshme të dëshmitarit, sikurse kërkohet prej rregullores. Thank you. And Faleminderit. A keni pyetje?